Kemi knacin që kemi mysafir, një personalitet mjaft të shquar, i cili e ka dëshmuar vetën në fushën politike, tashmë mban edhe një post të rëndësishëm në qeverinë aktuale të Kosovës. Ftojmë zëvendës kryeministrin Besnik Tahiri. Nderuar, i cili ka ardhur me maskë, ne besoj nuk na dënon, na fal për këtë pjesën. Përshëndetje. Apo e bëjmë këtë përshëndetjen. Okej. Urdhëroj nderuar. Unë e vendosa maskën. Për shkak se mendoj që është shumë e rëndësishme që po ma vëllohen syzat. Që ky është problemi, ata që po mbajnë syze s'po mund dy atë. Mendoj që në radhë parë është mirë me kuptu se cili prej nesh që situatën që gjindemi nuk është e letë, pra virusi COVID në numet ekziston dhe duhet ta vendosim maskën, ta ruajmë veten, t'i ruajmë të afërmit tonë dhe ta kalojmë edhe këtë sfidë me udhëzimet që japi instituti. Tash për shkak të distancës, unë po e largoj. Jemi në distancë në rregull. Jemi në rregull me distancë. Po, jemi 2 metra, më shumë po ndoqët, kështu që jemi në rregull. Plus që kompania jonë jemi testuar deri në këto momente negativisht, siç që jemi më të sigurt. Po, posh edhe shenjën kur hyra në radio televizionin e Stene, po shenjën para se të hynin në ndërtesë, pastroni duart, kështu që shumë mirë. I mundu me përmbajt kësaj pjesë shumë, po peshojmë se edhe qytetarët ka fillu, jemë vedisu akoma më shumë këto ditë e fundit edhe po i mbajnë maskat, distancën edhe këto pjesë. Ne javën e kalume pa tëm një takem edhe të këshillit sigurisë Kosovës, mirë po edhe të këshillit që e trajton çështjen e pandemisë, të më drejten vendimet gjithmonë dikujt i bjen mirë, dikujt nuk i bjen mirë, por nuk ka vendim që i bjen tamon se cilit. Dhe ishëm një dilemë të madhe, dhe të tëtë përshkak se kishte rekomandime prej institutit që me trajtu temën e pandemisë seriosisht. Dhe gjatë diskutimi, dhe më bizotroj argumentit që t'i marim edhe disa masa shtes, ndërto që të jetë mbajtja e maskës të jetoj obligushme, dhe një kësish disa vendime tjera që unë i kisha dilemat e mija mirë, po të më drejten argumentet që i soli instituti, ishin argumentet që mbojten opinionin edhe vlerësimin e neve që nuk jemi në temë. Duhet ta kemi këtë temë serios, ta marim serios. Duhet jemi shumë të kujdesshëm. Sigurisht. Përveç që jemi të kujdesshëm, po ashtu nuk duhet ta humbim edhe besimin, edhe nuk duhet ta humbim sensin e pozitivitetit, edhe sot për këtë arsye edhe jam në emisionin tuaj, që është një emision tjetër, një natyre tjetër. Një natyre pak më relaksuese, për me mujtë me bisedu pak më shtrute dhe me qenë pak më pozitiv. Pikrisht kjo është edhe arsyeja, ndën se ne si kompani, si medium, e kemi diskutu këtë qështje. A keni vendosë tu me i pi, a veç? Me i pi, po. Më së të afërojë, më mirë. E, ishë më së afërojë. Edhe... Më të mundësh me maka lutë lutëm në mundësë. Po, të lutëm. Të shërbej dhe blerone, se... Ta ne, thë blerona, si gentleman, he si fillon me këto komente. Sërë që pëmreni shumë gati, po hajtë, okej. Pasë është këtë, ha? Isha duke thonë, Besnik, që emisioni natyrës tonë 21 gradë ka të bëj pikrish në këto kohë, me qenë se edhe nisë në orë 21.30, momentin kur po sugjerohet dhe po kërkohet për i qytetarëve të anashkalojnë në maksimum lëvizjet e panevojshme, daljet e panevojshme. Andaj edhe natyra emisioni tonë besoj do t'i ndihmonte sa do që kërkohem të amarin seriosisht virusin, por edhe të mos e humbin, si që the edhe t'i pozitivitetin, dhe t'ju ofrojmë sa do pak momente relaxi në shtëpit e tëre. Absolut. Muzika është një prej gjërave që në ofron relax gjithve, po besoj. Si e me muzikën të ja? Dhe gjën shpesh, apo këto kote e fundit, pare pak. Me muzikë jetojmë, po tash varët prej kohës, prej momentit, po me qef e kësha ndëgju. Është Erza Qakinin, bashkë me Durimin, që në kanë dëru dhe kanë ardhë në emisionin tonë të por, njështë të një grohat, Erza dhe Durim, falim dire që jeni këto. Falim dire dhe mi së në avinin. Falim dire që në dëronin në tarë. Në të si. A ke ndoj preferencë muzikore? Erza, për ndryshë, nuk e di nësë të karo me ndëgju më por, e ka një zotë shkëllqyshëm, edhe Durimi po ashtu është një kitarist profesionist. Kështu në dëshirë muzikore nuk kom, po qofë se din kongën kur nata kur që në mbulej është një kongë e mirë. Oke, ose tash, ose pak është më vonë, nëse do t'kenë ko për t'u koordinu Erza dhe Durimi. Por gjithë se t'ju lëm pak një kohë për t'na këndu një kongë, Erza dhe Durim qofë se jeni gati.
vento. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzata e ho trovato l'invasore. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Faleminderit juve, faleminderit. Sa të dorem shumë. Kur nata akorë që në mbulon, do tjetë pakës më vonë për Besnikun. Besnik, përmende më herët edhe takimin që keni pas, atë mbledhen dhe gjithka tjetër për masat që do të vendosen dhe që tashmë veç janë bërë publike për mes konferences e kryeministrit. Por, unë duat nisim këtë bisit me angazhime që ke pasë sët, me qenë se i kemi edhe, i kemi marrë dhe dy fotografi të cilat ju vetë i keni shpërndoa me ndjekësit e juaj, ku i keni bërë publike dy prej ndoshta shumë keni pasur aktivitete, por ato dyja që i kemi po edhe ne, ishit në Gjakov, e po ashtu e po me dhe një foto që ishte shumë e bukur edhe shumë do me thënë se në momentin kur disa punëtorë ishin duke bërë punë në tyre, që për ta ndoshta kjo kohë për është më e favorshme për të kryer punën, më pak lëvizje, më pak qarkullim në qytet, ndërsa ju po shpërndonit maska për ta. Është, po isha në vizit në Gjakov, tani kam bërë një plan të vizitave në për komuna. Ideja është me kuptu paka shumë se si po shkon në puna me investimet kapitale, përshka këse investimet është, sektori privat është një farë formë i lidhën në formë zinxhirore me shtetin. Dhe kontraktu si me i madhë sektorit privat është vetë shteti. Aja që atë do të ndodhë në momentin kur të kalon edhe bugjeti është që sa ma shumë që është e mund shumë të lirojmë tyrat, respektivisht bugjetin, mjetet, tek organizatat bugjetore në këtë ras komunat. Ardiani kishë bo një punë të mirë në Gjako, do të kom edhe një seri vizita shtjera. Kjo me maska, do të të ishte, në gjithë në veturi kemi, do të të një pako të maskave, dhe ishim të sa punëtor, dhe ishta me nda edhe si gjest, mi po një kosisht edhe si porosi, do të me marë seriosisht këte, mës me pasvesh një ditë apo dy, përshka këse nuk ka të bëj vetëm me kurzimin, apo ma mirë me thonë me gjobën, po ka të bëj drejt për drejt me shëndetin, jo vetëm tonin, po edhe të tjerit. Ajo që në javë të arshme do të bëj, është bashkarisht me një shoktimin, bashkëtetar tonin Prishtines, profesor Arjanit Sheun që është në Jordani, na kemi punu që të cilëm një kontingent të ndimave prej mbretërisë Jordanis, prej Meritit Abdullah, dhe niti në Aman dhe të e ka përgadit krejta të pakon, pas taj unë i kumpranu këtë donacion në Shqipëri, në amët qeverisë Kosovës, dhe që nga java arshme do të fillojmë të shpërndojmë gjithë Kosovën një 6 milion maska që i kemi siguru, që realisht që ne e kemi po punën, e kemi sensibilizu me ndimen dhe kështu do të falenderohet edhe oborin mbretënori Jordanis dhe këto do të shpërndojmë, përveç tyre do të kemi një numër të madhë të dezinfektuzve dhe disa mija mantila dhe pajisje tjera medicinali që do të shpërndojmë në qita komunat kryesis, kisha me thonë në qendrat e mjekësisë familjare, në mënyrë që të arrijet ndima të qytetarët. Sot e patëm edhe një takim me UNICEF-in. UNICEF-i është një organizat që meret kryesisht me shëndetin e fëmijëve, edhe aty diskutum për me arrit me imobilizu sa ma shumë ndimat, apo edhe jo vesh me imobilizu, po njëtë në kohë edhe me i shpërnda. Se nga njëre do të po vinë ndimat dhe po vinë mjetet dhe po rinë depo edhe nuk po shpërndarë. Në ideja e shpërndarjes sakt dhe aty ku është nevoja shumë rëndësi. Besnik, ke qenë një figur politike me shumë pozita, me shumë misione ndër vite, ndërsa tani për herë të parë me pozitën e zëvendës kryeministrit.
Si qenga. Faleminderit shumë. Si qenga? Shqy që unë në kryeministri jam prej vitit 2004 të mpunë. Do të të në atë kohë me kryeministri Ramush Haradinaj, kam qenë këshiltari ti. Pastaj edhe me dy kryeministra tjerë, pastaj një 11 vjetë pa usë, prap jemi këthy në cilësine koordinatorit nacional për reforma shtetënore dhe tash si zavendës kryeministër. Qenit zavendës kryeministër në një qeveri, në një situacijë, është kjo nuk ka farë privilegje i madhë. Të më drejtë në është... E përse është kjo në masë kjo mendimi që kam privilegje shumë ata me pozitat të larta? Po është masa se... Do të mosa, zakonisht mosat kur nuk e din të vërtetën të plot, ose të vërtetën e percepton mbi një gjykim që e sheh, apo mbi një shembull të caktum. Mirë pa, jo që dua të them është që në ratë parë, qka ka ndryshu? Me Besniku s'ka ndryshu asgjo, Besniku është ai që kam qenë dhe ai do të mbetën, veç se ka ndryshu detyra edhe përgjësia në punë. Dhe kjo më detyron me majtë në nivel përgjësis pak ma të lartë, për shkak se për shembull, sot kur është kryeministri hoti në Bruxelles, do të thotë unë jam ushtues detyre i kryeministrit. Në këtë kuptim kjo të bën me një përgjegjësi të madhe. Në anën tjetër je ai që je rrit. Qenit sektor publik, shumë pak njerëz e kuptojnë, do të thotë që jo domosdoshmërisht është ndoshta një varg privilegj i madh, punon shumë, që është mirë që mund punon shumë, nuk ka keq, nuk është ankesë. Në anën tjetër do të thotë humb lën shumë mundësi, kur e merr një mundësi, gjithmonë e ke lënë edhe një mundësi tjetër tash, për njerëz që mund me punue, kanë mundësi me punue edhe në Kosovë, edhe jashtë vendit, do t'i lënë mirë po është ndjen më të mirë, nuk ka se me qenë, do të thotë, me shumë me i shërby popullit tënë. Në qofë se e qesëmën peshore, cili është profesioni ma më rëndësi, edhe ma më rëndësi në është asë profesioni i mjeku, se mjeku e shëran, për marë shamull një infektolog, e komë doktor shumë se të ndreshën, unë e mekë shumë të mirë, aje trajton kryesisht infektiven dhe e konë një kategorit pacientve, për diri sa politikanin që ofse udheq mirë, a e udheq 2 milion, e udheq do të të shtetin edhe udheq edhe të smut, edhe të shëndosht, edhe akademikt, edhe ata që jenë kriminell, do të gjithi udheq, në që ofse din me, në që ofse i udheq serios, i mirë që nuk poja atriboj vetit apo dikuj tjetër, mi pa jo që apo du me elaboru se argument, nuk ka pozicion më i me vlerë dhe ma me pesh se qenit në udhëheqje si politikan. E tash, percepcioni, gjykimi, devalvimi i qenit edhe i zgjedhur, edhe i qenit kryeministër, zëvendës kryeministër, ministër, është devalvu koqa shumë për arsye të ndryshme që sot s'po i debatojmë, po nuk ka pozitë më e rëndësishme, nuk ka pozitë më, kisha me thonë, më me pesh, kur thëmë me një farë idealizimi, se me qenë me udhëheqje poplëm. Ta shësa e bojmë, ato e vlerëso poplë, e vlerëso publiku, etc. Unë e di, na pëmërëm e sonë të edhe tema relaksuse, po s'po mundëme me jikë edhe shumë, sepse është aktuale kjo tema e pandemisë, është përfolë gjendja e jashtë zakonshme. Sa egzista mundësia për me ndodhë kjo, masi veç mundëshme na jep një përgjizje matësak. Masi të kemi këtu të shfrydzojnë. Jo, e di qysh, unë pak me sharu këtë temë. Kur s'ka qenë ideja e gjendje shtetë zakonshme me i qitë policinë, ushtrinë, rrugë, më mbyllë, kur s'ka qenë ajo? Kur? Ajo është bo, është spinera, dhe më thonë, është bo si lajmë, si u zhvillu, kryesisht bazat të pëthëm fake news, bazat rrejshme, se kur ideja s'ka qenë, ajo ideja... Mi po kërtuat gjendje e zakonshme atë në nënkuptanë? Eta, shka nënkuptanë, dhe në posë kushtetutës jënë dy. Mi po kërk na, për qka ju kemi referu gjendje e zakonshme? Gjendje e zakonshme ju kemi referu kër e kemi po që numrat përshkojnë shumë. Tash, këtu ka debat të madhe, thash edhe në kuvend, parlament. Pse ka orë dhejt e këtu? Një pjesë thot ka orë përshka këse ka qenë menagjimi i dëpt. Një pjesë tjetër thot se numrat mas shumë t'ju në rritë në Prishtinë edhe në Prishtinë kanë qenë dy momente ku kanë posë shumë tjera interakcion njerëzit. Një kanë qenë një protest që kanë qenë 1.500 njerëz, pas taj ka qenë që vetë s'kemi nejtë gati në fesën e Fitër Bajramit, unë vetë kam dalë në për shëtitje, në për familje, vetë si më kujdes. Tash nuk ka evidencë kusht cila është, mirë po ajo që ka duhet me thonë du të mu të pupo tash këtu bashkret me kuptu që kjo rrezik, o problem, 1.200 raste në Prishtinë, o problem, serios. Plus edhe sa janë të pa deklarum që nuk dhije, dhe du të me marë shumë serios këtë temë. Qysh me te i kalu? Shumë letë, po më nëj letë. Disciplinë, seriositetë,
vendosë moshkën, mos djen morre, loj dur, edhe mundohë me majt distancën. Këto me majt, në bigin tim, ideja e gjendet që është zakonshme ka qenë se për shemblë ne kemi, ne i nështrohemi ligjit, kushtetutës. Tash për shemblë, kur je jashtë, me qenë gjendet jashtë zakonshme, disa procedura kushtimesh, po thonë, prokurimit, i bërë ma letë. Të ku jenë a këta, ku ka respirator, valla ka në Amerikë, sa so kushtojnë që ka që, i blenë i bjenë. Në një gjendje normale, ti nështrosh ligjit dhe nuk punesh me dolpe ati ligjit, po ideja ka qenë, gjendje ashtë zakonshme ka qenë, jo për me vendosë policinë e ushtrinë në rrugë, se s'ka nevoj, po të më për me bo disa masa të cilat e kishin lecu këtë pjesë, mi për prapë, gjatë diskutimit e mendum që nuk duhet me shku në këtë drejtim, edhe për ndryshe gjendje të zakonshme na jemi. Na nuk jemi, se unë e thash edhe në një postim, na nuk jemi gjendje të zakonshme. Gjendje të zakonshme, tash i zakonun e edhe ne, këshëm qenë dikun të epini, pijen shesh. Ose familjet, ose ishim kon pushim. Pra na nuk jemi në gjendje të jashtë situata, nuk është e zakonshme për një trajtim në nënshallant, me thonë, hej, hajde se në regull, jemi, mirë, jemi, nuk jemi. Na jemi në gjendje të jashtë zakonshme, është beso me të dhim Prishtina ka erda prej shpis, thot, një qytet që sot një vjet, ka qenë një stën mbushur, me Miq, me Dashamir prej diasporës, me thonë tash, me thonë kështu mas jemi ma në emision të relaxu, më ka marë mali vlo me kap nonën tem për qafe, me kap për qafe vlonën tem, me kap për qafe shëshnin tem, me arë djenë të halës i këm jashtë në Zvicër, me arë me i dasht, me ullë me ta, të mund ka marë mali, pra nuk jenë gjendje të zakonshme, jenë gjendje të jashtë zakonshme seriosisht, tash sot një vjetë për shemë këtu ka qenë dupleksi, ose këtu s'ka qenë dimnit është po, nejse, këtë klubet e nata në Prishtinë ka fol diasporës, fol vlezve dhe motrave të tonë. Ska sen kjo është katastrofë. Da ka morë mollë shkur të Shqipë mu përqafu. Me u dashtë normal. Tu i përmen këto duhet me kuptu edhe me marë seriosisht këtë temë. Kur po i përmenëm këto e di që egziston një pjesë e njerëzve që jemi, janë shumë me konspiracione edhe thonë nuk ka virus. Edhe nëse nuk gabëj në një përqindje, diku 29%... 30%. 30% kanë thonë, mendojnë që s'ka virus. Qa mi u thonë aty, në qysh mi binë dhe ta s'ka virus. Para se morë këtu, më thiri një mik jemi për Prizreni. A i ka qanë qështu, një parë, një shok jemi i Liri. Një për 30%. Një shok jemi i Liri. Edhe më thafa, Snek bre thamë ju mbuk, te loshta ju mbuk, ashtë pse, ta ma ka qunë një fotografi një video një shoki ti ngusht, që është me virus, në oksigen, ta edhe ju më të meru, kure këmë po. Dhe i ka qenë njëri prej qytetarëve të Kosovës, që me të vërtit, kogja, shumë e ka nënvlerësu këtë temë. Mos me trajtë e kumë nënvlerësu edhe vetë. Mirë po, se një kohë u bo shumë panike, nuk paj shumë, dhe mund të nuk e shishe në lagje tonë, nuk e dishe dikuna i gjithë, ta shpedin, ta shpërshamu në lagje temë, ku jetë ajo, ne? Njoni prej njerëzit djemve që i ka punu në sigurim ka vdek. Ta i ka qenë për shemë, ka qenë me mud, kemi nejti, kemi rizkaj cigare, kemi për mua bet, bashk, sot nuk është. Pra në këtë kuptim, aja që du të thëmë është, jo panik, mi për kujdes maksimal. Maksimal kujdes dheri sa të kalohem, dheri sa djemë vaksina, dheri sa të imunizohem, fatmirësisht verës nuk përka shumë fuqin e madhe, për mundet me pas mandej fuqin. Pra, këtë ajet që të përdu me thonë njerës dhe virus ka, hap një sytë, rrunu, kene kujdes, vendos një maskat, rrune distancen, se është problem. Besnik, qytetarët ju shohen në për debatet të ndryshme politike, në për parlament duke ngritë zonin për çështje që mendoni që janë të drejta për ne, edhe luftoni vazhdimisht për të na imbrojt ato të drejta. Por në raset të tila pak dim për figura se si cila është pika atyre dopë, si janë ata me familjen, kush e përbën familjen e tyre, thema jere që të ka marë mali me përqaf nënën. Ne kemi disa fotografi me familjen tënde, që këshim pas qef edhe me nda me shikusit, me qenë se tashmëve që janë bo publike, edhe besoj edhe ata e din që me qenë nana, baba, ose bashkëshortja e Besnikut, një figure publike tashmë, edhe kjo privatësia paksa është probleme me urujt, mandej. Nanën nuk e ke taku këtu? Jo, lasot, para se marë këtu, po mëne nuk u taku, ishëm të... Nga larkësia? Ishëm të vlojim, të i lirin në bërë të ti, edhe aty u taku, po shumë, do me thonë, hera po një farë distonë, se me thonë një 3-4 metra isha largë, edhe ashtu ja, shumë e thjeshtë, është problem kjo fund, do me thonë, si do mështë që ose ju bjenë
personave që kanë smundje kronike, është kogja problema, sa ne e merë edhe një farsinë si të përgjësis për ato, po në onën tjetër, me të thonë drejt, njerëzit që besojnë Zotin, unë besojnë Zot, besojnë që na e dim, është e shkruar kur ke lindë dhe është e shkruar kur ke vdekë. Ky besimi ka pak taleton, po në rastin tjetër, do të thotë edhe në nëse e lexojmë librin e shajt aty është një farë citati ku thuhet, po Zoti trun, po ti ruaj veten. Po në këtë kuptim porosia jam është shumë është me rëndësi me ruaj, ndërsa sa i përket familjes, pikave, dopta, këtë shqiptarët e kanë familjen këza, nga të vetë, dhe më jeshi Kështu të mos shqiptar, një atë që jemi rritë në një mbujtje. Ja, po shumë një fotografi, e ti me bashkëshortën dhe dy djemtë. Ma, po edhe një kam. Ta është, kemi edhe foto tjera. Këtu jenë në një darësëm, është Kaoni edhe Noli. Besej para pandemisë. Po, para pandemisë, para 2 vjetë, 3 vjetë. Pra është Kaoni, djali madhë me Syza. Noli është i dyti, Nora po duket shumë mirë. Nora gjithmonë duket mirë, nëse po na sheh, përshëndet shumë. Po, edhe po këta edhe kemi edhe një djalë, është Marti, 2 vjet. 2 vjet i ka bu tash edhe po na kënaq, mos më trajt. Familja jote e ngushtë me 3 djemtë me Norën. Po, është sa po mundet Nora me u marr me qenë se sigurisht koha po besoj është shumë e vogël. Tash jam në kritik të madhe prej saj për shkak vendimit për çerdhe. Ah, okay. Është ekstremisht është e pakënaqshëm me vendimin, me ndonjë që është bu, ajo po mendon se na kena bënë të padrejtësi për shkak se kena leju me punu disa veprimtari të tjera edhe në çerdhe po mendon që ata kanë pas, sidomos çerdhet private si masoje kanë pas distancën e temperaturën, kështu që është shumë e pakënaqshëm me këtë vendim. Po shkom çka i bëjë. Si shumë në natë të tjera, të cilat i kom dëgju edhe unë. Dhe për në të vesh, edhe i kemi po komentet shumë da. Si shpëtojnë lokalet me punu e qërë dhe tjo. Po, po të thëmë drejten, institut jenë kogja serios. Në më dhonë, moja me nuk jenë hajgare gji. Jenë kogja njerë serios, doktor, mjekës jenë të punu shumë. Edhe në ashta nuk është e te për të mja odhonë edhe një vlerësim. Me të vërtit se nuk është let me qenë aty. Edhe një institut, po edhe me qenë sot personel mjekësor, shumë problem, kur e din që e ka të i kush virusin edhe din që i kitif minë në shpetash, për me mujtë me dhoni gjykim matë sakë, duesh me dollë veç në pozitin e tyne. Edhe unë e shpeshe përmeni këtë mikun tem, shemë të dëndresh, aja dhe dhe që prej kur ka lindë kjo është në infektiv. Edhe është kogja një përgjësi, edhe a i ka një mesë më duket, i ka djemëte, dhe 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 shumë bjek tjerë, mështë i përmeni të ashtë bërna, për mora shambu e doktor Shemin. Të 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 familje, sigurisht, dhe dhe zikon. Jënë, me të vërtin që ose flasim për një angazhim, edhe flasim për një sakrific, ata sakrifojnë, vesh me pas atë presionin psikik, ju me pas presionin psikik që une e kam, pa malë pra virusin, është bëllë. Dhe ta shohim që a do të mujbojmë për ta është me rëndësi dhe më thonë... Për pos vendimit për qërëdhe, në trego drejt, për qëka tjetër të kritikon ora, zakonisht? Skorën dhe të kurë shpi. Me kryesisht është për shumë, që është një dite jemi a zakonisht? Dhe të 10-7, bën alarmi, disa të qohësh, përgatitesh, nisësh për punë, 8 është... Pak të në kafën e parë, e pini bashkë? Ja, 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 s'ki qështë e pini kafën e parë, dhe mund se jenë 8 jenë, 8 e 15 në zyre, pasaj të njësë, fillon një agent. Probleme, kur t'je në sektorin publik, që ka probleme real, tash po foljem pak, ma drejt për drejt edhe ma qëtë. Kretë njerëzit do më dhonë me ndojnë që une që jëmë zavën, kretë njerëz më i mishtim punë. Po s'mo i shtim punë. Unë i kam, dhe mund qa kam, dhe i kam që ta 10 këshiltarë që kanë qenë regulore edhe me regulore në qeverisë kurti, qatë ven e kam. Këjtë me ndojnë që dhe me dashtë tonë e mu i kryjë qëfar do pune. Dhe me thonë kishë shumë kësi kërkesën. Dhe me thonë që që, ko gëdhim bja mani menë që apetë që këtë besniku. Edhe letë më dëgjojnë edhe kryetarët e komunave, po ka qenë me më dëgju. Shak se ne kemi kalu një leqë që usë për zyrtarë publik. Ko gëdhim bja ma e madhe për njerës që u dheqin, është kërkesa për me hinë punë. Edhe populli s'ka fajtë, se populli e din që për gjatë kohës njerëzit ju në himë punë me të njafshëm. Edhe do më thonë, non-stop e ki atë presion. Edhe kjo është një problem shumë i madhë, se njerëzit kanë brenga. Në më vjen me tullet, ta tregon të regjime ti personal, edhe detyrimisht i kimu prejkë, detyrimisht i kimu s'munin i mënë. Kupe që s'ka venë.
Të mojë që kjo është një problem shumë i madhë. Kërkesa jam për rinin. Atër duhet më kryu vende pune për ta. Po, ta këtu pove, kërkesa jam për rinin. Është arritni me u forcu, arritni me i përvecu shkatsi që ju bojnë të nevojshëm në punë. Unë e përshamë kom njerë që i ku marën në punë për shkak se jemi në një parti, që kështë e drejtë e jemi, po kom njerës punë që i ku marën që s'kanë gjithë të bëjnë me partin, po janë shumë të fort, janë shumë me shkatsi të shkrimit anglisht, shkrimit shqip, të rrjeteve sociale, të komunikimit, menaxhimit që s'mund funksionon pa ta. Kërkesa janë për ta është dhe një përpara që i kanë thonë vjetrit një zanat. Fokusone, përmëse, je jurist, pëso me shkru vlo mas pari, ku e qëtë ënë, ku e qëtë presjen, pëso me shkru, së mësh me konë një jurist i mirë që s'din me shkru. Së mësh me konë një jurist që s'din me bon një ankes. Në botën normale jo. Jo, jo, për, ju thëmë drejt, shqyqoni, unë problemi nuk e kom kritik, unë e përkritikoj mas pari vetën, po thëmë vetë, më, ne i kemi mësu sistemi politik, unë e si kom mësu. Su s'kom shtika në punë me të njafshë. Publikisht për thamë. Hiç njëri gjallë mund të bëhon çto që është një punë. Sëse arsion e kom shumë, me që kush e ri, po s'duhen e mja upë vetët një atribut që e kom një armë. Kjo është pjesa e me fort. Edhe, unë e kom pasë në dimes, po unë e kom fillu punën shumë poshtë. A ku i dhënohen, a prekën? Shumë i dhënohen. Besë së beson kush, kam dëgjojnë që nash telefon, përva kje njerës dhe të këmë dojnë vetë në vetë që qa po full. Kjo punë të thëmë të vërtetën, të thëmë me sinceritetin matë malë. Kjo është e vërteta, pra qka është përësi jam për tritë? Forcënë ku jeni? Forcënë... Qka do që është taj profesor? Qka do që e kje? Je do më thonë në ekonomi, mëso qatë kontabilitet, shko kryje qatë skak, mëso bili qatë Excel, që të dikush regulor në Excel. Unë e kam shumë lërësim për njerë që studiojnë, unë e jam vetë profesor, unë e vetë më dhomë mësim. E dhomë studentave të mi mësim, edhe unë e di që është duhet me i kaluet. 20 herët u i vetë një pytje për me mujtë mja dhonë një gjarëshe, një shtatëshe. Edhe plus asoj problemi është që unë e këmë dhomë mësim në 20 privat, edhe di që a jekun printe aty në fëmive, me ja u pagu qatë vetë, me unë e lendi qka vetë në keqë për me ja pagu një që nërën sa është në mujtë, atë të dhe të rënë mujtë për me bo. Pra, mës u krahasoni, bënu të zëtë e veti, luftoni, me luftu se cili për me bo, unë e kam hymë punë. 20 vjetë i kom hymë krahë, prindve të mi, 20 vjetë, pe 20 vjetë, unë e qëj një rogë, një kontribut të familje të emë. Cëllë u kom profesioni parë nëse? Kur parë profesioni, mas parë në kamarjerë, mas anë e rajtarë nëse BE, mas anë e renë, tu kry shkollë, tu kry, do të të ecë, në angazhim, ku magistru në Angli, ju më shku në Kanadë, edhe alo po mësoj. Alo nuk di, ende sarë që të postoj diqka, kur t'i këthena, e shëtë që i kumë buni gabim. Paka bushëm është probleme, qenë po mundu. Realisht, unë i shkruj vetë, shumicën e i shkruj vetë, për shkak se edhe për me gjithë dikon që mundet me shkru është pak problem. E mora shkrimin, po njësë i shkon për tekniku medicinal, me ditë me ta gjithë venën mirë, njësë i shkon të anestezjologu, me ditë dhe më thonë me bo, njësë i shkon të mjeku, njësë i shkon të stemat, se cili. Problemi është që shumë jemi superfasor, edhe tani, kur t'je superfasor, vetë gjykon. Me që kritikon tjetë, këtë kanë faj, jo vëllon nuk kanë faj, u mundohu me bo. Kanë faj, unë e di që ka pa drejtësi, nuk jam ka e në nëndlerësoj, ka shumë pa drejtësi. Mirë po jetë ashtë e pa drejtë. Edhe në këtë kuptim, porosia e më për tritë është, bonët zotë e veti, punoni qatë i kutije, qatë shkatësi, mëso, edhe se cila lidhje shkurt, se cila nere shkurt, nuk të forcën, është shumë afat shkurt. Me bo e bëmë, thënë, po me mojtë është tjetë. Në shumë afat shkurta. Besnik, si janë raportet në përgjithsi me figurat tjera politike, qoftë në qeverinë e tanishme, qoftë ndër vite, edhe të partive tjera, shpesher qytetarët nëse shohin një debat me zë pak më të lartë, ose në studio televizive, ose në parlament, kam përshtypjen që ata kur dalin prej studios nuk flasin më, por shpesher ndër shtashojnë edhe fotografi që vazhdojnë dejen, si kurse mos me ndodhë asgjë në një lokal tjetër. Ti personalisht, a kam ndo një figur politike që nuk përshëndetesh, apo që nuk me ndonë që i përket vendit pozitës që ka? Nuk lidhët kjo me politikë, të tëtë mu nuk njerëzit mujnë me besu. Unë e ju më rritën edhe ju më rritën në prej familës, ju më rritën me ndëgju që menimi tjetërit vlenë.
prej babën tam e kom nitu e ngu nonën tam, nonën tam e ngu babën tam, gjyshën e kom nitu në atrufu, edhe mën, ju më rritë pastaj, ju më shkollu edhe ju më eduku, në një shoqni ku respektohet menimi ndryshe, këtë është normal. Problemi që ndran këtu te ky polarizimi politik, është kogja i rrajshëm. Më me dhonë që, bjen këtë që po thomë kështu, po këtë polarizim nuk që ndran, unë e shonë ku vend, dhe të të jenë partit ndryshme, po ka komunikim, edhe duhet me posë komunikim, nuk duhet me marë shambuj prej modeleve të këqia. Dhe mendoj që kjo tash është te i kalushme, ka posë për para problemet noja, sidomos në fillim të këti shekull, në fillim të viteve 2000-ta, tash këj mund nuk është problem. Për tek shoqënia, shoqënia e më shumica aty në asë nuk jam parti. Shumë të mund, më në kolegë kom parti, që më rritë me ta, unë jam rritë me Krynisin Haradina, jam rritë me shumë kolegë edhe ja di shumë për njerë që ma kanë dhonë edhe këtë mundësi. Shama se është mundësi e mirë njëtë, është të mund një farë kurorëzimi, një 16 punë që i kom pasë, edhe ishtë doshë zote që mu i bëjë nëjë punë të mirë, lona i trashigimi nëjë punë të mirë, po nuk o letë. Që ka du me të thonë, të kjo partit kjo së është problem. Vesë është ma shumë e maru me fry, me aty njerëzit folin në parlament, dhe onë zorë pak ma shumë që është normale, se na jemë për një sentimenti, për një emocioni, ka njerëz të pëlqenë mu shpesh herësë më pëlqenë diçka, po e përbi. Se është një farë fjallë, dhe thujnë ma mirë me i rapi shmonë, që s'fola se që fola. Edhe ka një une që kjo një farë logike, e ndo fjallë që do farë logike, po kur t'kom me thonë diçka e thëmë, unë menej që diskursi i egrë publik nuk të bënë fanere, që e shonë dikër një thuhajne, kriminelle, anë e shkovë, lomë prokurori i thuj. Së fitën se me thonë të vërtetën është mirë, kur e di dikur që është, të më thonë, kur e di që kjo është, sa po di unë e pepsi, du të me i thonë pepsi. Po edhe kjo shkencën veti, të mënë komunikimi politik, komunikimi marketingu, ta është bo shkencë, para, të mënë, kur kanë në shvitet e 70-ta, kjo ka qenë pjesë e një departementi, tash për shembull ka magjistër i shkencave për komunikim masiv, ka magjistër i shkencave për marrëdhënie me publikun. Dhe kjo është kthyer në shkencë, është kthyer në shkencë, sidomos pas suksesit të madh që marketingu ka pas sektorin privat, në veçanti produktet e mëdha që s'po i përmendëm më. Dhe pastaj do të thotë partit politike kryesisht të djathta, po mirë, por më ata që kanë pas shumë sukses me marketing, me këtë PR-in që i thuaj. Dhe tash është çka të vdes, atë çka të han pazari ma shumë ma pak. Qka nuk din shikuesit për Besnikun? A ke ndoni talent të fshehur? Jo, a ke ndoni pasion të fshehur? Ja, me kënua, me... Jo, valla na me kënua, na me kënua kënujmë, po s'dim të shkas në shkozoni se këtu morën nuk e me kënua, kretë në partin në kënujmë, po e bojmë për shkas se menojmë që është normalë, se na jemë njerës. Qa së në zdim e kënujmë, po bëllë mënuna? Qa së zdim? Ndosh me pas në talent. Jo, duke ka punë talentu në jam kuzhin, jam kuzhin, jam kogja i mirë me dosh me ju përkushtu. Okay. Për shkakun ka rohë mu me jetu vetë, edhe zakonisht, dhe të të edhe, unë i liri nga motra s'kena pas, dy djemi e mikonë, edhe babën punë, nonën punë që u dashkën të bërë bukën vetë, edhe aty pak i mësu, të mund qaj është një pjesë tjetër, e kom një problem, unë e ka njere, zakonisht kur dollë më mromje, kur nuk më rrjet, kur më përfundon, është një qyshë më përfundon, për një moment të më përfundon qefi, ne e sve që këmë duhet me shku, nuk mui me najtë, mos kom energji për me najtë, edhe më thujnë party breaker, ka njerë se i prishi ndajat, për ndryshe, ja, nuk kom. E këtë pjesën e kuzhinës, sa shpesh i bie në orës me shiu talentin të në kuzhinë? Zdi qa me thonë, për para ma shpesh, tash, më barët edhe prej kohës. Unë mendej që shumë shpejt mui me qitë në tavolini ushqem. Ma mërë menja që për 10 minuta mu i me vendosë një... Mërënë si për misafirë të shpejt që lajmërojnë 10 minuta për para, nuk po me të kanë kaqë. Për në posë një misafirë para një 2 nete, 3 nete, së po e përmendi emnin. Po alla për një 10 minuta e akum qitë darkën të aulinë. Shumir? Pite zbesoj që i ke bo? Pite jo, ta shishtime në frezë, atë në frizin e kema, ta fila të në ende e kema. Ta një vetë shkrije. Dhe vetë një pjesë e mirë. A do të pushoj Besniku këtë verë, pushime me familje? Valla, nuk kam une, nuk kam asë një plan. Fanora me fmi, do të shkon të shtunën në Saron.
Edhe ka mundosht besoj unë me shkak se jemi bo pak më kllavllak. Po pastaj unë do të kthej nëse tonën kom punë. Nuk e kam un plan me pushu dyqysh, s'po di. Mi ka hu pak ka hu s'pom lezeti, po nuk jam bashën. Nuk je për xhangen emocionale më të mirë. Ja, do të pombim diim, vjen kesh për fëmijëve, për familjes, po mendoj që kur të hem një punë që aty duhesh me nejë, tash nuk të bjerë shpesh me konë në pozitën që jam. Ate në mërët me të ronë një herë njëtë, a dy herë njëtë, dhe... Po të mjë a jenë një vjetë, a dhjetë dy vjetë, po harroj për se dy vjetë për një periud kohore 60 vjetë, a 70 vjetë, sa të rojë nuk janë kur gjë. Po që ato dy vjetë që i ki, harroj një herë që jefe, që a petë mas dy vjetë, a petë më i dalë, që apo dione, mromje, në zënë. Po që to dy vjetë do të mi përkushtu, unë e kom një plan që a kom e bo, do të kaloj ligjin për qeveri, me të 29 korrekt përfundon procesi konsultimit publik. Nesër do t'ja dhe drejtimin strategjisë antikorrupsion, pra janë dy ligje shumë të nësishme për antikorrupsion që do t'me kalu, ne e kom në orat 2 një takim me aktert kësh, do të vendorë dhe ndërkëm parë. Ligjën e pagave do t'ja dhe një drejtim. Kogja shumë është përzije për shkak të vendimit gjykatës kushtetuese, po do t'ja dhe një përgjigje, sot i kom pas, e kom pas një takim rrëth kësaj teme se mjë qasë, tek zyrtarët publik të që kjo puna që e përmenda ma heret, ku përshan kontrata në vej për ju nalë, që njerëzit thujnë, jo, kam bu kështu aleonë, qa so kemi qenë, po, po thëm një të vërtet, ne kemi nalë kontratën në vej për. Oshtë ta Mosha Radini që ka bu ligjin për zyrtarë publik, nuk egziston, ne kemi nalë. Ne kemi nalë regrutimi një me një, mos ka regrutim një me një. Dhe kjo është një arritur shumë e madhe, ta është dikujtë si pëlqenë, shumë njerëzve që në esencë, kryetarëve të komunave ju pëlqen shumë se këto e kanë kongdhimin më të madhe. Në qofse vetë një kryetar komune intimisht i thue, në falë për kryetar, çka e ki kongdhimin më të madhe? Do të vallojnë të lashëm se kur po vje puna me vendos për një punësim, do të me vendos mes njerëzve do të thotë që me të vërtetë s'ki qysh vendos. Dhe të ja ujek që të drejtë, të thonë, valla na, s'vendosë o mo, po vendosë sistemi që është test për mes testit, ata janë të shlirumë në zemër, por nuk e thojnë, po me vëmë i vetin të imisht e pranojnë. Kështu që jënë disa tema që i kam përpora, ligjin për financa lokale që është shumë e rëndësi, për me financu si të mos sistemi e shëndetësor, edhe të punë me ilonë, edhe tani vjen tjetëri, tjetëri që shtu shkonë. Në falëndroj shumë që erdhen emisionin të unë të parë, edhe që bëm një bisedë, po shpesoj që nuk e zgjatëm më shumë se sa që e kishim planifikuar. Mos e lëmë këtë herë se kemi shka folim shumë, po besoj. Vje keq që në pak që ja u ktheva edhe diskutive në tema kështu serioze. Jo më... Mi bëna shta një porosi që kësha mujtë me thonë, është se cili prej nesh, në ashtë aja vlenë ka një erveç më këthy me këshyrë që shtu jetën mrapa, adin, ku e qenë, ku ke qenë para 20 vjetë, ku ke qenë para 10 vjetë, qka ke posë ambicje edhe me po që do të nuk je fort keq. Edhe mi a dit pak edhe, si të thonë, mi a dit qyqyrin pak edhe që ato qaj kije. Shri që një që në ndodhi me pandemi, dhe më dhonë shumë sene u harun, shumë sene, dhe më të ashtë për e shohim shumë ngusht, dhe të më për e shohim për shumë interesin me posë shnësh familën. Kështu që ka shumë punë më bënë këtë venë, mirë po besoni për ata që nuk kanë udhëtu, kur e qëtë zhvendë Kosovën edhe Shqiptarët, jo veç Kosovën, Shqiptarët, Kosovë e Shqiptarët janë shumë pozicion më të avancum se këtë vendet e rajonit. Në gjdo aspekt, me përgjësia o thonë plotë, ku kemi qenë në luftë, ku jemi, jemi shumë a mirë. A jemi sa duhet mirë, nuk jemi. A mu i mu bo ma mirë, shumë a mirë. Po pak me marë që të pozitivitetin se shumë ka negativitet, ka në tunë, me ka në tullë është me folë, ta nëzinë me njëherë. Ta shë dhune me kalëzu pjesën të me dhune të zetë, po më në të zetë, me kalëzu dhune hjekë e mija në thojë zatë familës, po ajo që ka do të me mu do të me dollë për i qësoj negativitetit me qenë, po e përësia e më është mundoni edhe në që të po të fështira me mujtë me qenë pozitiv. Nështë ta me në posë sa ma shumë me ndime pozitive, në ndimon edhe me konë më atraktiv njëtë dhe me posë sukses në përgjësi. Falinderit për kohën. Falinderit shumë. Kërna ta kurqën e mbulan, a jemi gati? A jemi gati, mi atë lëpsu të shirën zëvend kreministrit. Pa tjetër, ta shmejtë. Ata kurqën e mbulan,
kapë të mbushme në plot. Atje qënë zemra ime dhe vajton, dhe rakri kërkon. Por na ta korqën në mbullon, dhe kapë të mbushme në plot. Atje qënë zemra ime dhe vajton.